Tak zonë, ju falenderoj shumë. Lali, shumë faleminderit. Ne faleminderit shumë. Kryetar, faleminderit. Zonë, si po shkon? Mirë. Filluam, ë? Shumë mirë. Aman more. Aman more, aman more. Gjithë njerëz. Jo, ka një kështu, ka një qëllim vetë dhe do të shkoj diku. Vetëm mos e lëm dalë jashtë. Takzojmë, takzojmë, takzojmë. O, oh, dua mamin të gjithë. Pse më zëmë po qëmë një dhe? Pse më zëmë? A, shpiti po. O, më gjithë. Kushtet duke më fantastike. Sa dhoma kemi? Sa grupe? Tet? Tet grupe. Të mirë. Të mirë. Shumë mirë. Perfekt. Perfekt. Dhe shumë që këtu është kjo pjesa e lojës. Ajde një qikë. Ajde një qikë. O, shpirti vogër. O, zemër, sa të më shohemi një qikë? Babi! Sa të më shohemi një qikë? Dorim një qikë me shokët me shoqët? Po, dorim me shokët me shoqët? Po, dorim. Dorim, sa të më shohemi pa? Shkim këtë ta edukatoria? Që të ka shumë gjatë. O, mamë, o, mamë. Dhe një ambjente kanë su të këshmë. Shumë mirë, shumë shumë mirë. Shumë mirë, mund të tenjë. Shumë shumë mirë. Dhe në katët të filanet. Dhe, dhe. Shiko, filloj loja, ishim deri tani duke qartë, tash i filloj loja. Ma jep edhe mua një? Dhe ma jep është mua një? Aman, mojnë. U mësuam nes? Në më bëtë gjike për... O, shpirti, më të kam zemër. Nuk është le themi ndërtes si ato vilat që kemi ne për çerdhe, po prapë është ti se dalon fare ku futesh brenda. Si, kushtë. Shumë shumë mirë. Shumë shumë mirë. Shumë shumë mirë. Aman, mos sa shpejt që vitëm. Sa shpejt që vitëm. Okej. Okay. Ja la tanta po, la tanta. Shumë mirë. Shumë mirë. Me krah të lehta mos u lodhi. E di që është punë e vështirë, do shumë nerva, shumë durim, po shumë punë e bukur. Faleminderit. Edhe më vjen mirë që kemi tani një ambient. Rrofshi, rrofshi, rrofshi. Faleminderit. Takzojmë, faleminderit. Po që ka super ambient. Mendova që mos është pak ngushtë, po është goxha ambient. Jo, shumë. Dhe ndoshta duhet me fillu si standard, pra në pamundësi të gjesh një terren, e marrim me qira. Dhe më mirë të ofrojmë shërbimin në një vend me qira, se mos të ofrojmë hiç. Teksa presim të gjejmë një ambient ose një terren tonë, përdorim ambientin me qira. Shumë shumë mirë. Po me tavanet larta, me aspirim, me kamerë, me gjëra, shumë shumë mirë, shumë mirë. Pallati ka hyrjen vetë, besoj. Po, ne kemi hyrjen vetëm këtu. Okej, perfekt. Kështu që për sa kohë që edhe për çështje higjiene, nuk shkëmbemi me njerëzit, ty me dalim nga pallati. Nuk shofë një problem. Jam shumë lumtur që sot ka hapur dyert një nga çerdhjet më të mëdha të Tiranës, çerdhja Bota e Fëmijëve, këtu në Astir. Është realisht një bekim për këtë komitet, sepse marrin zgjidhje plot 170 kërkesa për aplikim. Nuk ka qenë një zgjidhje e lehtë. Për gjithë arsyet që ju kryetari keni thonë, sepse këtu jemi në një zonë ku ish komuna nuk ishte parashikuar një hapësirë dedikuar objekteve arsimore. Megjithatë, fal vëmendjes por dhe mbështetjes maksimale që ju na keni dhënë, kemi bërë të mundur që sot ne jemi krenar për këtë ambient me kushte moderne dhe me standarde bashkëkohore. Zhani, faleminderit shumë dhe faleminderit gjithë skuadrës këtu në Astir, duke filluar nga Plerenti, Gentë dhe gjithë skuadrën që insistoi që ne të gjenim një zgjidhje. Ke zanat hyn gjëra ndan mes atyre që gjejnë fajin dhe atyre që gjejnë zgjidhjen. Ne e dim që ka ndodhë në Astir, ne e dim kush e ka drejtuar komunën, ne e dim që s'kishtë asit e rënd lirë për shërbim e tila, por detyra jonë është që të shofim për para dhe të gjejmë një zgjidhje që të ecim për para. Kështu që zgjidhja që kemi gjetur është duke thyrë një tabu, sepse regulli është që ne duhet të kemi monovolum, pra ne duhet të kemi ndërtesën tonë për çerdhe dhe për kopsht dhe për shkollë, por ne kemi parë që edhe New York, edhe Londër, edhe në Paris, në qytete që kanë shumë densi, përdoren ndërtesa tashmë ekzistuese. Kështu që ne sot nuk ndërtojmë një qoshk, ndërtojmë në fakt çerdhen ose hapim çerdhen më të madhe në Tiranë. Duke sigurisht duke marrë me qira, në pamundësi të gjendjes së një terreni në zonën e Astirit dhe besoj që kjo zgjidhje nga një zgjidhje provizore mund të kthehet në një zgjidhje standard për ato zona ku ne kemi vështirësi të terrenit, pra ish komunat që janë administruar keq vetëm për të dhënë pallate, po jo për të lënë terrene për ndërtesa publike. Kështu që sot e hapim çerdhen me 170 fëmijë, por kur imagjinoj që janë 170 familje që lirohen nga bara e rritjes së fëmijëve dhe mbajtjes para dite. Kjo bar i kalon bashkisë Tiranës, në 170 familje të zonës Astirit, sidomos gratë, zonjat, gjyshet mund t'i kthehen punëve të tyre, mund të vazhdojnë karrierën e tyre
dhe praktikisht lirohen për ditën edhe pjesën produktive të 24 orëshit. Që në këtë sens, janë vërtet I lumtur që efekti është përtej I fëmijëve. Sigurisht, sot janë ato lotët e parë, se sa është hapur çerdhja dhe sa të mësohemi që jemi ndarë nga gjyshi, nga mami dhe babi, po fakti që për punë sekondash fëmijët zhyten lojë, më mbush me shpresë që vërtet kemi marrë vendimin e duhur. Dhe fakti që nuk mungon asnjë standard, jo vetëm që është çerdhja më e madhe, po në kohë rekord është mobiluar me të gjitha standardet që ne kemi në të gjitha çerdhjet e Tiranës, përfshirë një kuzhinë ku ushqimi vjen I freskët, konsumohet brenda ditës, largohet që nesër të vi furnizimi I ri, I jep qytetarëve të Astirit garancinë që po trajtohen me të njëjtin respekt, me të njëjtin dinjitet dhe me të njëjtin cilësi shërbimesh si në të gjithë zonat e Tiranës ku kemi ndërhyrë. Ky mandat që vjen do të jetë mandati I zonave si Astiri, ku duam të shkojmë deri në cepin fundor, por me një logjikë që kemi ndjekur në të gjithë Tiranën dhe që ndjekim edhe në familjet tona. Ne do fillojmë fillimisht me të vegjlit, tek bebushët, tek kopshit, tek shkollat, kemi 5 terrene për shkollat që pritet I hapim shumë shpejt tani që çmimet janë stabilizuar mbas inflacionit luftës dhe unë besoj që kemi dhënë një përgjigje të gjitha nevojave të këtij komuniteti që ka qenë kaq dashamirës ndaj progresit, ndaj zhvillimit, njerëz që kanë ardhur nga gjithë cepat e Shqipërisë dhe me talent, me sukses, me djersë, me mund, kanë ndërtuar sofrën e tyre, vatrën e tyre, por unë besoj që sot dhe bashkia ju përgjigjet tani edhe me këto zgjidhje kreative, kur jemi në presion, ndoshta dhe kreativiteti është më I lartë, edhe them nga presioni një zone që nga ana demografike rritet në mënyrë të jashtëzakonshme, unë besoj që me zgjidhjen që I dham zhbllokimit të autostradës, me aksin e rrugës Migjeni, tani me gjitha degëzimet e rrugëve derisa të shkojmë në cepin më fundor të Astirit për të shkuar asfalti, kanalizimet dhe urbanizimi, unë besoj që fillimi I institucioneve arsimore e vulos këtë si një zonë me perspektivë dhe besoj që investimet që do të pasojnë, pra çerdhet, kopshet, shkolla dhe pastaj zona e lirë ekonomike që do të shërbejë kryesisht Astirit edhe kombinatit, do të jetë vërtet një lajm I jashtëzakonshëm për komunitetin. Kështu që ju falenderoj me gjithë zemër që edhe me atë presionin tim ne performuam në mënyrë në kohë rekord dhe besoj fort që nëse ne do të vazhdojmë me këtë ritëm, është vetëm çështje muaj sa ne të kemi kompletuar fillimin e investimeve masive të Astirit. Shumë faleminderit. Faleminderit. Bëra një çerdhje tre praktikisht çerdhjes më të madhe në Tiranë. Dhe fakti që drejtoresha tha me drejtë që vazhdon kërkesa për pas prezent fëmijë të tjerë në këtë çerdhe, I ka dhënë një zgjidhje shumë të mirë kësaj zone dhe I ka inkurajuar edhe shumë familje që të regjistrohen në këtë zonë sepse për shkak të mungesës së një çerdhje apo kopshtit apo shkollave ka akoma familje që janë pa regjistruar në këtë zonë dhe janë përpjekur që të bëjnë zgjidhje të tjera. Kështu që unë mendoj që është një lajm fantastik për Astirin. Siç kryetari ju e thatë edhe në takimin e parshëm që kemi bërë këtu në zonë, vijon me kopsht dhe me shkollat. Zgjidhja që do bëhet për vërën e shkollat të reja, praktikisht mbyll ciklin problematik që ka pas këtu në Astir në mungesën e infrastrukturës arsimore. Kështu që unë mendoj që sot është një ditë shumë e bukur për Astirin dhe për fëmijët e Astirit. Praktikisht sot prindrit e Astirit kanë gjetur një hapësirë dhe një mundësi që fëmijët e tyre t'i lënë në një ambient publik me shërbime cilësore dhe standarde si çdo vend tjetër të Tiranës.